Ship's on. I think the alert tank. First we load the first there. Fashion it. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga studio programi Doktori në Familje në ekranin e të vështatës, është gjithmonë kënaqësi të jemi ju dhe të ndajmë këshilla për shëndetin. Sot, me mjekën specialiste të ftuar, do të flasim për artritin reumatoid. Artritin reumatoid është një çrregullim autoimun që shkakton inflamacione kronike të membranave artikulare, sidomos të duarve dhe të këmbëve, ndërkohë që prek dhe organet të tjera. Ndaj sot, për të folur për artritin reumatoid, kam të ftuar në studio doktoresh Jorida Kuçaj, mjeke reumatologe pra Spitalit Amerikan nr. 1 në Tiranë. Doktoresh Jorida, mirë se vini sërish në studion tonë. Përshëndetje. Sot do të flasim për artritin reumatoid. Shpesh dëgjojmë të thuhet që artriti reumatoid është një smundje autoimune. A mund na thoni çfarë janë smundjet autoimune dhe cila është më e shpeshta në praktikën tuaj? Atëherë, smundjet autoimune janë një gamë shumë e gjerë smundjesh. Praktikisht, imuniteti i trupit të njeriut ka një funksion të rëndësishëm që ta mbrojë organizmin nga agjentët e huaj të jashtëm që mund të jenë viruse apo baktere. Këtë funksion ka sistemi jonë imunitar, por në një moment të caktuar, për shkaqe të njohura dhe të panjohura, ndodh një defekt në sistemin ton imunitar dhe bën që ky sistem të sulmoj qelizat e organizmit të vetë, ose indet e veta. Dhe në këtë rast, shfaqet sëmundja autoimune. I shikon ato si të huaja? Po, i shikon qelizat e organizmit të vetë si të huaja, pra nuk i nje, i shikon si agent të huaj dhe normalisht i sulmon dhe i dëmton. Në këtë moment, fillon sëmundja autoimune. Sëmundja autoimune, po them, janë sëmundjet e shekullit, sepse janë studiohen vazhdimisht, qoftë për sa i përket shkaqeve. Janë akoma në studim, studiohen vazhdimisht, qoftë për sa i përket shkaqeve, por qoftë për mekanizmat se si zhvillohet sëmundja, por edhe për terapinë dhe strategjinë që do të ndiqet. Reumatologjia në fakt ka shumë sëmundje autoimune, por jo vetëm reumatologjia, të gjitha degët e mjekësisë kanë shumë sëmundje autoimune. Për shembull, përmendja diabetin tipi i parë, që shumë pacient çuditen kur ne u themi që shikoj është një sëmundje autoimune, ose tiroiditi Hashimoto që prek tiroiden dhe është shumë e gjerë në popullat, është një sëmundje autoimune. Autoimune. Kurse ne në reumatologji sëmundjen autoimune më të shpesht kemi artritin reumatoid, që e ndesim më shpesh në praktikë, por kemi dhe lupusin eritematos sistemik, kemi sindromin Sjögren, dermatopolimiozitin, janë sëmundje me origjinë autoimune. Kemi vaskulitet, që ka një shumë llojshmëri vaskulitesh, procesin e kanë autoimun. Doktorisha, atëherë ndalojmë tek tema jonë sot. Çfarë është artriti reumatoide, cilët janë shkaktarët e tij? Atëherë, sikurse ju e thatë, përkufizimi i artritit është sëmundje autoimune sistemike inflamatore që prek artikulacionet, por dhe indet e tjera të organizmit. Kur themi autoimune, kemi thënë për procesin që shkakton. Kur themi inflamacion, është ai proces që dëmton artikulacionet dhe indet e tjera të organizmit. Është sëmundja më e shpeshtë ndër sëmundjet autoimune inflamatore që ne ndeshim. Dhe sikurse thash, shkaqet janë të njohura dhe të panjohura, por ne kemi, po themi, një predispozit faktorësh të cilët nxisin një sëmundje autoimune. Një ndër këto është predispozita gjenetike, është studuar që ka një predispozit gjenetike, pra ka një hartë gjenetike në individin që në një moment të caktuar në ndikim dhe të faktorëve të tjerë, ky sistem imun nuk funksionon siç duhet, pëson një defekt dhe sulmon organizmin e vet. Pra, një prind ose një afërm në familjen e ka pasur më përpara këtë artritin. Po, dikush që ka pasur më përpara, dikush në familje që ka një smundje autoimune, padyshim që predispozon që dhe familjarët e tjerë të ketë po të rrezikshmërinë, por dhe të tjera, jo vetëm të njëjtën, edhe të tjera smundje. Një tjetër autoimune. Pra, ka një rrezikshmëri më të lartë ky individ që të shfaqë një smundje autoimune në jetën e vet. Ndikon shumë obeziteti, edhe duhanit. Të dyja këto faktorë janë shumë të rëndësishëm në shfaqjen e smundjeve autoimune. Ne kemi vërej për shumë në rasin e artritit reumatoid që, sidomos tek femrat mbi moshën 50 vjeç që janë obeze, rritet rrezikshmëria për të zhvilluar artritin reumatoid. Po kështu edhe duhani. Pirja e duhanit në përgjithësi për smundjet autoimune dhe veçanërisht
për artritin reumatoid është vërejtje që është një faktor i rëndësishëm. Hormonet tek artriti reumatoid ne kemi një prekje pothuajse 2 ose 3 herë më shumë tek femrat sesa tek meshkujt. Gjë që është vërejtje që ka një lidhje ndoshta me hormonet femërore. Pra hormonet femërore rrisin mundësinë e zhvillimit të sëmundjes. Padyshim dhe ambienti i jashtëm, faktorët e jashtëm viral, ndotja e ambientit dhe ajrit, janë disa kontakti me disa, po themi, si që janë silici ose asbesti, aty njerëzit që kanë punuar në ambientet të ndotura me këto lloj mineralesh, kanë një rrezikshmëri më të lartë për të shfaqur artritin reumatoid. Por padyshim sëmundjet autoimune janë një tash në kërkim, në zbulim të vazhdueshëm, sepse ka dhe faktorë të cilët ende nuk i dim, sepse në një moment të caktuar individi shfaq një sëmundje autoimune siç është artriti reumatoid. Ju na thatë, se desha të pyes sipas statistikave cilë është gjinia dhe mosha më e prekur nga artriti, ju na thatë që femrat vuajnë më shumë. Po përsa i përket moshës, ka ndonjë lidhje me moshën me grupin e tretë? Apo mund ta vëmë re edhe në tek të rinjt. Artriti shfaqet në çfarëdo lloj moshe. Padyshim pra ka një mosh, nuk ka mosh. Është mosha 30 deri në 50 vjeç që ne e hasim më shpesh. Pra, si incidencë dhe si prevalencë. Por padyshim artriti është një sëmundje që nuk ka mosh, shfaqet në çfarëdo lloj moshe, shfaqet tek bebet, që tek i porsalindurin e mund të gjejmë sëmundjen me artritin reumatoid, sikurse mund të shfaqet në moshën 80 vjeç. Që ndonjëherë dhe pacientët çuditen se thonë unë kam gjithjetën time kam qenë mirë dhe më shfaqet një sëmundje pikërisht në këtë moshë. Ndaj dhe shumë gjëra i kemi të zbuluar dhe të pazbuluara. Por ja që dhe në këtë moshë sistemi jonë imunitar reagon në mënyrë të tillë, e ka pasur me siguri predispozitën gjenetike dhe po, në atë moment ka ardhur momenti që ai të shfaqi klinikën e artritit reumatoid. Cila është klinika? Artriti reumatoid është një sëmundje sistemike, por shfaqjet e para i ka tek artikulacionet. Dhe ka një preferencë. Artikulacionet që preken më shpesh janë artikulacionet e duarve dhe të këmbëve. Ne kemi një foto. Kemi një dorë? Po, kjo është dorë, sikurse e shikojmë, është shfaqja e hershme e artritit reumatoid. Artriti reumatoid ose mekanizmi procesi inflamator prek membranën sinoviale. Sinovia është, si të themi, si një qilim që vesh dhe mbështjell brenda artikulacionit, kartilagon dhe kockën e artikulacionit, që lejon dhe lëvizshmërinë e duhur të artikulacionit. Pra sinovia është shumë e rëndësishme, çdo artikulacion e ka sinovjen. Në rastin e artritit reumatoid, inflamacioni ndodh pikërisht te sinovia. Dhe inflamacion do të thotë që aty ku ka ndodhur të kemi entje, dhimbje, skuqje dhe vështirësi në lëvizje. Këto janë tre shenjat e një inflamacioni. Këto janë shenjat kryesore të inflamacionit. Pra, nxehtësia lokale e ndjejnë pacientët, e kuptojnë që artikulacioni është i nxehtë. Entja që është e dukshme, ndoshta në fazat fillestare të sëmundjes jo, kursa po fillon, por më vonë patjetër që shfaqet një entje e dukshme. Lëvizshmëria kufizohet mjaft, pra ka një ngurtësi në lëvizshmëri. Ne në gjuhën mjekësore quajmë ngurtësi mëngjesor, sepse e hasim më tepër në mëngjes, por edhe në rastet kur pacienti ka një periudhë të gjatë që nuk lëviz artikulacionin ose trupin e tij, shfaqet ngurtësi pra, mëngjesor. Pra, në mëngjes skurçojmë, më dhëmbin shumë dhe pastaj sa filloj të lëviz, sikur qetësohet pak sa situata. Po, kjo është shpreha e pacientëve. Pra në mëngjes ata kanë një periudhë gjysmore një orë që mezi lëvizin, mezi çohen, qoftë duar, qoftë këmbët e gjunjit, dhe pastaj lëvizshmëria i përmirëson. Quhet ngurtësi mëngjesor që është shumë i rëndësishëm për të vendosur diagnozën. Dhe nëse sëmundja nuk trajtohet, por ka raste dhe kur trajtohet, ecuria e sëmundjes, pra përveç se jep ankesave të dhimbjes, të skuqjes, të vështirësisë në lëvizje, kjo është një sëmundje që e shkatron artikulacionin, jep erozione në kockë. Pra nuk ngelet thjesht tek ankesat e dhimbjes dhe të vështirësia në lëvizje, e shkatron, e gërryen artikulacionin derisa e çon në një humbje totale të funksionit. Artikulacioni nuk lëviz më, ne e quajmë ankiloz, që është faza, po themi, e avancuar ose faza përfundimtare e artritit reumatoid. Kjo patologji prek vetëm artikulacionin apo dhe organet tjera? Kjo është një patologji që fillimisht prek artikulacionet, por në ecurin e vet prek edhe organet e tjera. Dhe sidomos nëse sëmundja nuk kapet në fazat fillestare dhe nuk trajtohet siç duhet. Është një sëmundje që mund të prek
pothuajse të gjitha organet e trupit të njeriut. Dëmton syrin, dëmton veshin, dëmton mukozat. Ja, këtu i kemi disa. Po, po. Mund të dëmtoj trurin, sistemi nervor qëndror dhe nervat periferik, duke dhënë mpirje apo vështirësi në lëvizje. Dëmton mushkrin, është shumë e rëndësishme, duke filluar që me koll, pra koll e vazhdueshme, sekrecione deri në vështirësi në frymarrje nga dëmtimi i mushkrisë. Dëmton zemrën, shumë e rëndësishme, sepse inflamacioni mund të preki të gjithindet dhe dëmton enët e gjakut, mund të dëmtoj miokardin, mund të dëmtoj endokardin, pra këto janë strukturat të zemrës, mund të dëmtoj perikardin, ka pacient që vinë në urgjencë sepse kanë zemrën me ujë. Dhe kur ne pastaj i pyesim dhe marrim ata në amnezën e holësishme, pacienti rezulton me artrit reumatoid dhe dëmtimi i zemrës i ka ardhur prej artritit. Dëmton veshkën. Kjo do një kohë të gjatë që të japi këto komplikacione? Sikos mund të autoimune ka një spektër shumë të gjerë shfaqje. Do me thënë, ne kemi hasim raste që pacienti shfaqet me ankesat e dëmtimit të zemrës, e dëmtimit të mushkërisë dhe rastësisht zbulon artritin. Dhe ndonjëherë artikulacionet mund të keqen jo shumë të rëndësishme në ankesat e pacientit. Pa. Mund të ketë prekur një ose dy artikulacion që pacientit nuk i ka dhënë shumë probleme, pra e ka toleruar, e ka duruar. Sikurse është një sëmundje që po nuk u kurua dhe po nuk u trajtua siç duhet, ne curin e vet, ajo do të shfaqi edhe këto prekje sistemike. Prandaj ne synojmë që pacienti të njihet me këtë sëmundje që të vi sa më herët tek mjeku, të fillojë sa më herët trajtimi që të evitojmë prekjet e organeve. Atëre, na lind pyetja, kur duhet të shkojmë tek mjeku? Shikon, ndonjëherë pacienti, si të them, e ka të vështirë ta kuptoj nëse dhimbja që ka të artikulacioni është një dhimbje e artritit. Madje ata vinë edhe dikush që ka një urim mbi artritin, vinë edhe të trembur se mos ka filluar artriti reumatoid. Por artriti reumatoid specifikisht prek artikulacionet e vogla, jep të duarve, të këmbëve, por dhe të gjunjve dhe të bërylave dhe supit. Rrallë shtyllën kurrizore dhe më tepër qafën. Mirë. Ka dhimbje të përditshme, janë dhimbje që në mëngjes janë keq, janë dhimbje që gjatë natës acarohen e zgjojnë pacientin nga gjumi. Pra aq të shprehura janë ato dhimbje sa ato e zgjojnë gjatë natës. Pa. Ka ngurtësimin mëngjesor që shkon. Ndoshta nuk rrin dot më në krevat, duhet po, të ngrihen. Po, nuk duhet të lëvizin, sepse gjatë lëvizjes ata i bën. E vërtet. Kan enjtje të duarve. Nëse kjo situatë zgjat prej 6 javësh, prej 2 apo 3 muajsh, pacienti absolutisht duhet të shkojë te mjeku. Pra nëse kjo dhimbje e vazhdueshme me vështirësi në lëvizje, me enjtje, me skuqje, me atë ndjesinë e nxehtësisë tek duar, tek këmbë, tek gjunjët, se zakonisht i prek të dyja, i prek në mënyrë simetrike. Pra të dyja duar, të dy gjunjët. Kjo nxehtësi vjet re në artikulacione apo në të gjithë shkëlqyer? Jo, në artikulacione, sepse aty ndodh inflamacioni. Pa. Pra artriti, inflamacionin e ka në artikulacione. Jo në të gjithë dorën, jo në të gjithë dorën apo krahun. Po, mund të kesh një nxehtësi në dorë. Po, për arsye të tjera. Jo, në artikulacione. Pra nëse ti ke 6 javë me këtë problem, duhet patjetër të dyshosh që ka filluar artriti reumatoid dhe të drejtohesh te mjeku, sepse diagnoza mjafton të shkosh drejt një reumatologu, që është vërtet. Po, dhe pastaj është ai që do na vendosë diagnozën e saktë. Që vendos diagnozën dhe kur nuk është i bindur pacientin e mban në observim, se jo gjithmonë sëmundet kanë atë shfaqjen e tyre klasike si nëpër libra, pra kanë edhe ato specifikat e veta. Po, si çdo është tek një, nuk është në një pacient. Kjo është vërtet. Tjetër, dhe kjo është eksperienca juaj që e vendos diagnozën. Po, dhe dhimbja, jo të gjithë pacientët përjetojnë njësoj dhimbjen. Ka dhe pacientë që e tolerojnë, se e mendojnë që ishte një dhimbje lehtë, do kaloj. Po. Dhe na vonon diagnozën që është shumë e dëmshme për pacientin, po dhe për trajtimin. Dhe ne pikërisht kemi pyetjen për diagnozën tani. Si vendosni ju diagnozën? Duhen të bëhen disa analiza të cilat janë specifike? Po, në rastin e sëmundjeve dhe autoimune, pa dyshim si për çdo diagnozë, anamneza dhe pyetësori pacientit është kryesore, është baza dhe shumë e rëndësishme. Ju orientoni? Po, orienton dhe vendos diagnozën. Do me thënë, një anamneze rëndësishme të orienton shumë, po themi tek gjysma e diagnozës. Të orienton dhe për ekzaminimet që ti do të kërkosh. Dhe për ekzaminimet që duhet të kërkosh. Në rastin e artritit reumatoid, ne kemi testet e inflamacionit që janë shumë të rëndësishme dhe te testet e inflamacionit hyn sedimenti ose eritrosedimenti, fibrinogjeni, proteina C reaktive, që është një protein shumë të rëndësishme. Të ngritura në vlera? Jo gjithmonë.
por të ndihmojnë të orientojnë drejt diagnozës. Pra ato mund të dalin të larta tek një pacient, por ka dhe pacient të cilët ne dyshimin e kemi shumë të fort për smundjen reumatizmale të artritit, por këto analiza mund të na dalin normale. Sepse do të thotë që smundja ndoshta nuk ka të aktivitetin sistemik, por artikulacionin e ka dëmtuar, pra aty ka ndodhur inflamacioni. Këto janë teste inflamacioni sistemike, pra që na japin informacion mbi inflamacionin sistemik. Sikurse kemi teste specifike për artritin reumatoid, që janë faktori reumatoid, është janë antikorpet specifike që janë anti-CCP-ja edhe ANA, antikorpet antinukleare që na ndihmojnë në vendosjen sa më të saktë të diagnozës. Edhe këto në bëhen nëpërmjet kryerjes së një analize gjakut. Sikurse testeve laboratorike të gjakut, padyshim një bilanc të përgjithshëm që duhet për çdo pacient që ty të paraqitet prapë. Për të parë të gjendjen përgjithshme të organeve, për gjendjen shëndetësore. Dhe ekzaminimet imazherike si për çdo sëmundje që janë radiografia që na jep të dhëna, nëse ky inflamacion që ne ndoshta e shohim me sy, e shikojmë, e vërtetojmë me testet, por ky inflamacion a e ka dëmtuar kockën, a ka ndodhur erozionet në kockë, që këtë e shikojmë me imazherin që është radiografia ose dhe imazheria me detajuar që është rezonanca magnetike që na jep detajet shumë të rëndësishme për diagnozën, por dhe për strategjinë terapeutike që do të ndjekësh. Doktoresha, si duhet të trajtohet artriti reumatoid dhe është ky shërueshëm? Trajtimi pikë së pari artriti reumatoid nuk shërohet, por frenohet, sepse duke qenë një sëmundje autoimune, ti aty e ke gjithmonë. Pra sëmundja autoimune aty është. Ajo në një moment mund të shfaqet, të zhvillojë aktivitetin e vet, por padyshim ajo përgjatë jetës së njerëzit edhe mund të bjerë në qetësi. Dhe si të riaktivizohet. Po, të riaktivizohet. Kjo dhe si pasoj e mjekimit që ne përdorim, po dhe se vetë së mundi autoimune bën oshilacion. Bëjnë të tilla. Do me thënë, kanë gjëra që ne ende nuk i dim për së mundit autoimune. Dhe këte e curin e tyre, në njëherë nuk arim të kuptojmë. Por detyra e mjekut është ta frenoj, sepse së mundi autoimune dëmton. Dëmton organet, dëmton artikulacionet, që mund të vënë dhe në rrezikshmëri për jetën pacientin. Pra, kështu dhe në rastin e artritit reumatoid, trajtimi është kompleks, është ndonjëherë dhe i vështirë për shkak dhe të medikamenteve, të gamës së madhe të medikamenteve që ne kemi, që përdorim, për shkak dhe sepse ato kanë efekta anësore dhe nduan një ndjekje shumë të rregullt tek mjeku. Do të pyes edhe për këtë. Por që në përgjithësi po undoj që ajo strategjia e mirë përcaktuar, pacientët shkojnë mirë, pra sëmundja ka një ecuri të mirë dhe mund të frenohet totalisht. Ju keni protokollet të mjekimit? Po, ka një, padyshim ka një protokoll mjekimi në varësi dhe të stadit që shfaqet pacienti, pra në varësi të stadit të sëmundjes që ti diagnostikon, ka një protokoll të caktuar mjekimi. Po, sa zgjati në kohë këto mjekime? Këtë nuk mund ta themi. Domethënë, kjo varet, sëmundja është ndryshme nga një pacient në një pacient, në varësi sa e përhapur sëmundja, sa artikulacione ka prekur sëmundja, nëse ka prekur dhe organet të tjera, apo jo, që ndryshon strategjia e terapisë. Nëse kjo sëmundje ka një ecuri agresive me kalimin e kohës, apo është një sëmundje që vjen dhe zbutet, që bie në frenim, në remision, e quajmë neve, ajo mund të rri për shumë kohë në remision. Mirë, atëherë medikamente duhet përdoren gjatë gjithë jetës, meqense kjo është një sëmundje pashërueshme. Po, po kemi pacientë që i mbajnë me medikamente gjithë jetën e tyre. Ju lëvizni gjë me doza, duke ulur doza, po, lëvizni doza në varësi të aktivitetit të sëmundjes. Ka pacientë që kemi gjithë jetën, nuk arrin t'ja ndërpresim dot sepse me të ndërprerë medikamentet ajo rikthehet përsëri. Ka pacientë të cilët ne ja ndërpresim medikamentet, ata për vite të tëra mund të rinë pa mjekime, mund të rikthehet mbas disa vitesh sëmundja, por gjithsesi kemi pacient në ndjekje dhe në observim. Nuk shkëputen asnjëherë nga mjeku reumatolog dikush që është diagnostikuar me artrit reumatoid. Cilat janë efektet anësore që japin këto medikamente që ata përdorin se është për më tepër për gjithë jetën ose për një kohë shumë të gjatë? Ne kemi disa grupe medikamentesh, duke filluar që nga medikamentet antiinflamatore, jo steroid, që popullata dhe njësh, ibuprofeni, naproxeni, këto janë medikamentet që ne përdorim më shumë. Janë medikamentet steroide, që është kortizoni, është një medikament që është i rëndësishëm në rastin e artritit reumatoid. Shpeshherë ne ndjekim edhe një far ngurimi nga pacientët sepse për përdorimin e kortizonit ka një kështu po themi qasje negative tek popullata për sa i përket kortizonit se mendohet se jep dëmtime,
por në rastin e artritit reumatoid dhe kur mjeku e përdor siç duhet dhe me protokole për një kohë të shkurtër dhe në doza të vogla është shumë mirë e menaxhueshme. Kemi medikamentet imunosupresore dhe imunomodulatore. Këto janë medikamentet që ndoshta kanë më shumë efekt anësore. Unë mund t'ju përmend metotreksatin sepse ne kemi medikamentin ton kryesor. Është metotreksati, është plakenili, sulfasalazina, është leflunomidi, është një grup shumë i gjerë medikamente që ndoshta ata kalon këtë emision. Ato kanë efekt anësore, por nuk kanë efekt anësore sepse mund të dëmtojnë gjakun, mund të japin anemi apo infeksione për shembull, rritin rrezikshmërinë për infeksione. Mund të dëmtojnë mëlçin, pra vetë medikamentet mund të dëmtojnë mëlçin, sepse e dim që mëlçia është laboratori i njeriu gjithçka. Gjithë medikamentet kalojnë zbërthimi, trajtimi i tyre kalon në mëlçi, por padyshim që janë efekte anësore që kontrollohen, që menaxhohen nën kujdesin e mjekut dhe duke ndjekur ato protokollet, analizat që ne kërkojmë çdo 3 apo 4 muaj. Dhe sado që mund të jenë efekte anësore, nuk krahasohen efekte anësore me nga medikamentet me të mirat që sjellin me dëmtimet që jep sëmundja. Domethënë, ndonjëherë pacientët duke i rekomanduar disa terapi, sepse ne bëjmë kombinime të terapive imunosupresore me terapinë analgjezike, ndonjëherë pacientët mërziten, bezdisen, i lën terapitë, por nuk krahasohen asnjëherë efekt anësore të medikamenteve. A ka pomada të cilat mund të lyhen lokalisht? Janë mbështetëse, ka pomada që mund të lyhen lokalisht, që të qetësojnë pacientit dhimbjet që ai mund të ketë gjatë ditës, por nuk ndikojnë në atë procesin autoimun. Medikamentet që përdorim ne duhet të frenojnë procesin autoimun. Dhe ndaj janë... Ato janë thjesht analgjezik për të qetësuar. Ato janë analgjezik për të qetësuar momentin, padyshim pacientët mund t'i përdorin, por nuk anashkalohen medikamentet bazë që janë medikamentet që frenojnë procesin autoimun. Se të kemi dëgjuar që përdorin disa kremra të cilët kanë janë të përbërë nga lëngu kërmillit. Kjo është e vërtet, çuditërisht dhe reklamohet shumë, madje domethënë ne e dëgjojmë edhe që pacienti është me artrit reumatoid përdori disa kremra. Janë dhe medikamente që merren nga goja, edhe pacienti u shëruar, la medikamentet e tjera që kanë efekte anësore. La dhe patericat dhe fillojt e ecë. Absolutisht, kjo nuk është e vërtet, edhe pacienti duhet informuar që nuk ndodhë këshu, nuk është e vërtet, nuk mund të ndodhë. Do ishte shumë e thjesht, si kur ne ta trajtonim këtë sëmundje, kaq të gjerë, kaq të rëndësishme, ta trajtonim kaq thjesht. Autoimuniteti ka bazat të rëndësishme në qelizë. Dhe barnat që ne përdorim veprojnë në qelizën, që nuk mund të veproj lokalisht. Këto lloj suplementesh lokalisht apo edhe të marra nga goja. Duke qenë se artriti reumatoid është një sëmundje kronike, pacienti duhet vitë të paraqitet shpesh për kontroll atë kjo. Sa shpesh duhet vi për kontroll? Pacienti dhe unë duhet të di çfarë ju kontrolloni në këto rikontrolle. Shiko, kjo varet nga stadi dhe nga agresiviteti i sëmundjes. Padyshim ka pacient që ne duhet i shikojmë çdo muaj, të paktën sa sëmundja të arrinë të stabilizohet ose në atë që ne quajmë remision. Pra kur themi remision, ne e kemi remisionin në ankesat që ka pacienti, pra frenimin e sëmundjes ne e kuptojmë nga ankesat që ka pacienti dhe në analizat laboratorike. Kur ti shikon që parametrat e inflamacionit janë normal ose po ulen, pra është ulur inflamacioni. Pacienti nuk ka inflamacion në artikulacione, është përmirësuar dukshëm. Normalisht ne nuk mund ta zhdukim dhimbjen plotësisht. Ka dhe raste që nuk ndjen fare dhimbje. Por nëse pacienti na tregon një përmirësim në lëvizshmëri, në dhimbje, flen mirë, zgjohen më mirë në mëngjes, parametra tregojnë që nuk ka inflamacion, këtë ne i quajmë remision dhe pacienti në këtë stad ne mund ta shikojmë edhe çdo 3 muaj, edhe 6 muaj mund të paraqitet te mjeku. Një pacient që e kemi në fazë aktive, sepse jo gjithmonë strategjia e barnave që ti ke përdorur në fillim ka dhënë efektin e vet, duhet ta ndryshosh strategjinë. Ka barna të reja që duhet t'ia propozosh pacientit. Një pacient që e ke pra në këtë situatë jo të stabilizuar të sëmundjes, do ta kërkosh çdo muaj për vizitë, do t'i bësh teste laboratorike më të shpeshta. Ndonjëherë ata dhe mërziten, por ja që kështu është sëmundja. Po ujëra termale, a ndikojnë në rastin e artritit reumatoid? Jo, në rastin e artritit reumatoid mund ta përkeqësojnë, sepse ujëra termale shumica janë të ngrota, edhe pacienti vetë
e ka artikulacionin të ngrot, sepse është një sëmundje inflamatore që jep nxehtësi. Kështu që e ngrota do ta përkeqësonte, sikurse kjo vlen edhe për plazhin. Ne vërtet i rekomandojmë diell, sepse diellit na duhet për vitaminën D dhe është shumë e rëndësishme për shëndetin e kockës. Po jo plazh që të rish me orë të tëra jo nxehta, jo diell, jo e nxehta, pra duhet të largohet. Por mund të lahet në det. Mund të lahet në det, sepse mund të bëj not në det. Noti është shumë i mirë sepse rrit lëvizshmërinë e artikulacionit dhe ata e kuptojnë që lëvizshmëria ju përmirëson inflamacionin dhe sëmundjen. Ne nuk i rekomandojmë në përgjithësi, domethënë ujrat termale në këto pacient, sepse thash në përgjithësi përkeqësohen. Sëmundja përkeqësohet. Si do të këshilloni ju pacientët për sa i përket mënyrës së ushqyerjes dhe aktivitetit fizik, gjithmonë pacientët me artrit reumatoid? Aktiviteti fizik është i rëndësishëm. Domethënë në vendet e zhvilluara këta pacient futen në skema të caktuara, të cilët kanë një strategji të caktuar kur pacienti duhet të bëjë ushtrimet fizike, kur pacienti duhet të bëjë notin, duhet të bëjë jogën. Fatkeqësisht në Shqipëri ne nuk arrim të kemi një strukturë të tillë shëndetësore, por i pacientëve ju rekomandojmë që çdo ditë ata duhet të bëjnë nga gjysmëore 45 minuta ushtrime fizike aerobike, të vënë në lëvizje të gjitha artikulacionet e tyre. Kush ka mundësi mund të praktikoj noti, noti është sporti më i mirë për këta pacient. Në dimër dhe në verë, pra gjatë gjithë kohës, kush ka mundësi ta praktikoj. Kush nuk ka mundësi do të bëj ushtrimet çdo ditë gjysmëore 45 minuta. Ecja, jo mbi një orë, sepse mbi një orë mund të lodhen artikulacionet, pra mund të lodhet gjuri dhe mbi lodhja e acaron sëmundin, një orë është mjaftueshëm në ditë. Ndoshta dhe me një jo me shpejtësi. Jo me shpejtësi normal, sepse gjithsesi është një sëmundje që e dëmton artikulacionin. Nuk mund të ketë atë lëvizshmërinë e një artikulacioni normal. Për sa i përket ushqyerjes, domethënë janë disa për shembull vitamina C ose vitamina A, vitamina D, domethënë janë ushqimet që janë të pasur me këto vitamina, të cilën është vërej që ka një efekt anti-inflamator. Kuptohet, nuk janë si medikamentet, por pa dyshim që ushqimet të pasur me vitamina C, me vitaminën A, vitaminën K, që janë në përgjithsi frutat dhe perimet. Pra frutat jeshile, perimet jeshile, ose lakrat, brokoli, lule lakra, sallata jeshile, spinaqi, janë të pasura me këto vitamina që ka një efekt anti-inflamator. Kuptohet kjo, këto janë mbështetëse. Pra pacienti dietën e vet duhet ta mbështesë mbi frutat, mbi perimet, në përgjithësi tek peshku, sepse ka efekte të mira, ka acidet yndyrore, ka omega 3-shin, të cilët edhe këto është vënë që ka një efekt anti-inflamator, më pak karbohidratet, sepse qofte dhe jo direkte ka artriti reumatoid, por shtojnë peshën e pacientit dhe obeziteti e përkeqëson shumë. Plus edhe gjendjen e përgjithshme nëse ka probleme me zemrën apo diabetin. Po, sepse nuk e përmendëm, por kur shtohen edhe sëmundshmëritë e tjera të pacientit, padyshim që edhe sëmundja autoimune përkeqësohet. Dhe pacienti duhet të jetë i vëmendshëm sepse janë sëmundje që përkeqësojnë ose acarojnë njëra tjetrën. Ndikojnë tek njëra tjetra. Ndikojnë tek njëra tjetra. Doktor Shirda, ju falenderoj për kohën, informacionin dhe këshillat që ndatë sot me ne. I faleminderit dhe ju. Kënaqësi që ishim së bashku. Faleminderit. Bashkë me doktor Shiridën, sot folëm për artritin reumatoid dhe trajtimin e tij. Për të interesuarit, doktor Shirida Kuça është mjekë reumatologe në Spitalin Amerikan nr. 1 në Tiranë. Të nderuar teleshikues, ky ishte programi për sot. Shpresoj të kemi ardhur në ndihmë me informacionin e dhënë. Bashkë do të takohemi çdo të martë të njëjtën në orën 20. Deri atëherë, mirupafshim.